Victor, welcome to Albania. Mirë se vini në Shqipëri. Kënaqësi t'ju kemi këtu. Kam dëgjuar shumë për ju sot, por jo më parë. Dhe duke lexuar emrin tuaj dhe çfarë ju keni bërë në industrinë e muzikës, ishte shumë surprizuese për mua, veçanërisht kur bëhet fjalë për ndryshimin e madh në muzikën e viteve 80, kur ju e nisët rrugtimin tuaj për të qenë një nga producentët më të mëdhenj në botë. Kështu? All over the world, right? Yeah. There was a big change in music, you know, and Po, në atë kohë ndodhi një ndryshim i madh në muzikë. The alternative music was a tiny little. Unë erdha nga Australia kur muzika alternative fare pak njihej dhe nuk i kushtoi shumë vëmendje. Por industria e muzikës për fat na lejoi ne të jepnim vëmendjen e duhur. Pra, na u dha mundësia që më në fund të shfaqnim tingujt dhe fuqinë e kësaj rrymë. Në fund, kur Anglia nisi të na kushtonte vëmendjen e duhur, ne ishim në formë, ishim gati. Mendoj kështu, mbase ndodhi aty nga vitet 90, në një qytet të vogël të quajtur Seattle, izoluar nga pjesa tjetër e botës. Shumica e zbuluan pikërisht në këtë kohë. Kemi dëgjuar që ju keni bashkëpunuar me disa emra të mëdhenj të botës, si Kylie Minogue, Nick Cave, Billy Bragg, Robert Forster e të tjerë. Sigurisht ju keni pasur disa momente të rëndësishme në karrierën tuaj. Dua ta nis që nga fillimi, që kur ishit fëmijë, ju u përfshit në muzikë dhe vendosët që muzika të përbënte karrierën tuaj. Si patët kaq besim te vetja? How did you thought so? How did you feel so confident about it? It just felt right. Ju keni shumë të drejtë. Mbase ishte hera e parë në jetë që diçka brenda meje më thriste. Patjetër nisa të merrem dhe argëtohem me të. Mendoj se nëse ti e du diçka kaq fort, sigurisht është një avantazh për të bërë më të mirën. Kështu nisi gjithçka. Unë fillova të luaj muzikë në një band të shkollës së bashku me shokët e mi, kur isha 15 vjeç. Ne nisëm të performonim nëpër qytet, gjë që na bënte shumë entuziast dhe na pëlqente shumë që po bëheshim të njohur. Është bukur të bëhesh i njohur për diçka dhe ta bësh më së miri atë gjë. Unë doja muzikën dhe ne ishim shumë mirë, por siç u përmenda më lart, në atë kohë muzika alternative injorohej pak. Ndoshta në atë kohë mbase nuk e dija që do i kushtohesh aq shumë, por entuziazmi që ndjeja më ndihmoi vërtet. Të gjitha ata artistë që në fillim dihen të injoruar e kanë edhe më të fortë shpresën për suksesin e vet. Kjo gjë më bëri të dal. Unë mësova mjaft për këtë lloj pune. Nuk e dija se ç'po bëja, absolutisht, por energjia dhe entuziazmi që kisha më bëri të besoja. Ju nisët të merreni me muzikë që kur ishit shumë i ri, adoleshent, dhe bashkëpunuat me emra të mëdhenj. Si ishte të kontaktoje me ta? Për herë të parë, kur takova agentin tim, ose për shembull Nick Cave që adhuroja, i cili ishte artisti i parë i pavarur i muzikës alternative në Australi dhe shumë i famshëm, i dashur që prekte zemrat e australianëve me muzikën e tij. Për mua ai përfaqësonte gjithçka për atë që unë dëshiroja. Gjithkush është një lloj inkurajimi për të tjerët. Të njëjtën gjë mund të them edhe për grupin e parë pop, aq të famshëm në Australi, një band mjaft të njohur dhe që performon në gjithë botën tani. Ata kujtohen tani si një grup vërtet i rëndësishëm në botë. Janë shumë të famshëm sot në Angli. Më kujtohet kur isha 16 vjeç dhe nëna ime ju përgjigj një telefonate. Dua të flas me Viktorin, ju lutem.
Telefonuesi më kërkonte mua dhe ime më i thot: Victor, njëri i çuditshëm të kërkon në telefon. Në fakt, ju thash prindërve që do vazhdoja shkollën për muzikë. Kjo do të thoshte që do shkoja në Sydney. Sigurisht do më dërgonin prindrit. Më kujtohet kur mbërritëm në aeroport, unë isha shumë i ri, 16 vjeç, dhe dikush edhe u zgënjye nga të qeni tashëri. Ishte një burr i vjetër dhe tha: "Oh, ju qen ka kaq i ri." Ka kaluar aq shumë kohë? Po, shumë që atëherë. Po ju ishit shumë i zoti dhe dalluat që në fillim. Mendoj se momenti më i rëndësishëm i karrierës suaj ishte në Londër, kur ju filluat të punoni me emra shumë të rëndësishëm të famshëm si Kylie Minogue, PJ Harvey, Pogue e të tjerë. Si e kujtoni kohën kur u larguat nga Sydney për të vajtur në Londër? Çfarë menduat se do të gjenit në Londër dhe çfarë ju dha Londra juve? Okej, në fakt unë nisa të jetoj në Londër. Para se të shkoja atje, i mat më tha: "Mos bëj gabim të vërdallosesh dhe të jetosh me hobet e tua atje. Merru me punën për të cilën ke vajtur." Unë shkova në universitet dhe mbarova studimet në film school, cilën doja vërtet shumë dhe mendoja se kjo do të ishte jeta ime. Më vonë nisa të merrja shumë oferta nga Londra dhe një ditë një shoku im aktor më thot: "Viki, je i çmendur. Bëje një vit pushim. Do shkosh në Londër, do paguhesh mirë, do bësh para, do udhëtosh kudo nëpër Evropë. Pse nuk shkon?" Atëherë mendova. Thash, pse jo? I tregova prindërve të cilët menduan se ja vlente. Dhe kështu u nisi, shumë kohë më parë. U shpërngula dhe brenda 6 muajve të parë kuptova se po, mund ta bëja këtë punë për siguruar jetesën. Ajo që bëja respektohej dhe vlerësohej. Ishte mrekulli. Puna si inxhinier muzike ishte punë e mirë dhe respektohej. Njerëzit e vlerësonin mjaft të profesion. Kur menduat të punonit si producent? Cili ishte produksioni juaj? When did I decide? Well, I think that, when the first, I don't know how many years. And who was your first big production to sail in? The first big production. Produksioni im i parë më i madh ishte me Nick Cave, por gjatë 10 viteve të para. Do të thënë 6 viteve të para të qëndrimit tim në Angli, unë luaja në banda muzikore. Maybe not 10 years, 6 years of being in England. I was playing in bands. I was also doing live sound. Merresha me live sound, merresha me probleme teknike të zërit në për turne muzikor, me sa mundësi që kisha. Often I was producing bands that I was doing live work with. And I think there was just a moment in time where I said, mendoj se ky ishte moment në jetën time për të vendosur se me çfarë duhet të merresha. Çfarë do të bëj tani? Isha fare i qartë. Në atë moment, i thash vetes se duhet të ndaloja turnet si muzikant ose pjesë e teknikës muzikore. Për këtë nuk mundeshën përpjekje të mëdha. Për fat kishte goxha interesim në atë moment për mua. Njerëzit nisën të pyesnin. Kur kisha ardhur, nuk më kishin marrë shumë seriozisht ata të industrisë muzikore në Londër. Isha i ri, isha australian dhe nuk kisha ndonjë hit muzikor. Por gjithçka ishte në rregull, se unë e kisha jetën time si muzician. Më në fund ishte një moment decisiv kur më kërkuan të merresha me regjistrime hitesh. Për shembull, një artist anglez i grupit The Smiths më kërkoi të merresha me albume muzikore. Kështu e nisa seriozisht punën me albumet dhe pata vëmendjen e gjithë atyre që bashkëpunoja. Mora plotësisht me këtë gjë dhe me kohë të plot, pa ndalur as pak. Punoja shumë. Orë pafund deri në daljen e një albumi. 70-80 orë punë.
Hite të mëdha u realizuan nga Londra në New York, lëvizje e madhe në një vend tjetër të industrisë muzikore. Çfarë gjetët në New York ndryshe nga Londra? Pavarësisht gjithçkaje. Në Londër jo të gjitha gjërat më ishin realizuar ashtu si do kisha dashur në jetën time, edhe pse i lumtur me arritjet e mia. Ndaj, dëshiroja të largohesha. Brenda pak muajve vendosa të kthehesha në Australi. Nuk isha i qartë ç'do bëja në Australi, por doja të largohesha nga ajo botë dhe shumë shpejt. Brenda pak muajve në Australi, e kuptova se muzika ishte ajo që më përmbushte. Ishte shumë e vështirë. Nuk e dija se ku duhet të shkoja. Mora një bilet nga Melbourne për në Los Angeles. Një muaj më vonë, fluturova nga Los Angeles në New York dhe një muaj më vonë nga New Yorku në Londër. Thash po shoh edhe një muaj këtu dhe pastaj do vendos. Shumë shpejt, pas mërritjes në Los Angeles, e kisha kuptuar që ai vend nuk ishte për mua. Nuk ishte për ty. Kisha ndryshuar fluturimin dhe isha në New York. Ditën që mbrita në New York ishte Halloween. Bëra një regjistrim për një band atje, takova njerëz të rinj. Shkova në një Halloween party në mbrëmje, kur menaxherja ime më bëri një telefonat. Isha i zënë në punë, me kufjet në vesh, por më duhet të përgjigjesha patjetër. Po, ishte lidhje direkte. Po, i thash se dikush më kërkoi të bëja një regjistrim në New York dhe gjërat pas kësaj rrodhen natyrshëm. Dhe ashtu siç duhej. Straight away, and it was one of the, so it's sort of like a little bit one of those things. It just led its way to there. It was just like, okay, well, this seems really right, and then yeah. Po ndodhi ajo që duhej. Sa kohë qëndruat në New York? 16 vjet. O zot, sa shumë. Pyetja e dytë për Londrën dhe New Yorkun. What was the most important things an artist you worked with in New York? Well, in New York, the Duhet të thënë se New Yorku ishte fantastik. Një qytet i madh, jo fort i shtrenjtë në atë kohë, me shumë zhvillime muzikore edhe sot, dhe vërtet emocionues. Lagje të tëra fantastike me shumë jetë. E gjithë bota ishte interesuar të ditë ç'po ndodh atje. Çdo artist që ka pasur shansin të punojë me mua, ka qenë i lumtur të qëndronte në New York për 2 muaj. Ja vlen një përvojë aty. Shumica e artistëve që kanë punuar vinin nga Evropa, sigurisht. Dhe pyetja e tyre ishte, do vini ju në Londër të punoni me ne apo të vim ne në New York? Me siguruar buxhetin e duhur ishte e njëjta gjë në të dy vendet. Por ishte shumë bukur vërtet, pasi më duhej të udhëtoja gjithkohës. Tani jetoj në Berlin. Po kam dëgjuar për këtë. Ju keni edhe një studio të bukur Buzlumit. Mbase është një mundësi që të ktheheni në Europë sërish? Po, New Yorku ndryshoi, u bë shumë i shtrenjtë. Po, shumë. Artistët e vjetër gjithashtu u larguan nëpër qytete të tjera. Tani unë kam edhe fëmijë dhe më duhet që të punoj më shumë, më fort. Pra duhet një punë e madhe. Fëmijët e mi duhet të shkojnë në shkollë. Duhet të dilja në orën 8 të mëngjesit. Jeta në periferi vështirësohet për arsye të trafikut dhe oraret e ngjeshura gjithmonë duke nxituar. Duhet televizja prej andej. Kjo është jeta e një muzikanti. Duhet të punojë në orët e vona. Ndaj më mungon Evropa, më mungon gjithçka. Nuk është e njëjta gjë. Po me Berlinin? Nuk e di, kisha kohë që e mendoja ku mund të shkoja. Qëlloj të isha për një takim biznesi në Berlin dhe shoku im i vjetër, Nick Cave, ishte në Berlin. Ju e dini që në vitet 80 unë kisha bashkëpunuar me Nikun dhe bendin e tij gjerman.
Studioja e Hansit ishte atje dhe ishte një studio e famshme. Ishte fantastike. Kur do të më jepej mundësia, unë mund të punoja për albumet e mia atje, edhe pse i detyruar që të jetoja në Londër. Unë mund të fluturoja një herë në Londër, një herë në Holland, apo edhe në vende të tjera. Kam miq të vjetër atje, por i linda me ta. U tregova që duhet ta lija New Yorkun. Dhe pse ime shoqe thoshte që janë rritur fëmijët, ata duhet të ndiqnin shkollën atje. Kemi edhe apartamentin ton këtu, kështu me radhë. So here it is. It's the same idea. Për mua ishte thuajse njësoj si në New York. Ishte një tapon, ishte një ambient artistik. Artistët si kudo. Po mendoj se Berlini ishte një skenë vibrante. Absolutisht. Ishte një vend ku ju duhet të shkoni, pasi e përballon edhe jetën si artist. Njerëzit duan shumë të shkojnë atje. Për mua ishte një vend jo i shtrenjtë. Unë mund të kisha një studio të madhe. Aty mund të vinin njerëzit që donin të bashkëpunonin me mua dhe unë nuk kisha nevojë të qëndroja as në hotel. Ishte vendi mjaftueshëm. Kam punuar me një band muzikor gjerman që kur kam mbajtur atje. Disa artistë nga vende të ndryshme të botës jetojnë atje. Dhe ata thonë është fantastike të qëndrosh 2 muaj në Berlin. Të njëjtat ide që kisha kur isha edhe në New York vite më parë. Riverside Studio nuk punon vetëm për albume muzikore, por edhe për industrinë e filmit. Po, merrem pak me industrinë e filmit. Është një sfidë e re, është fantastike. Pasi unë kam dalë nga kjo industri. Po, jeni shkolluar për këtë. Kështu, Riverside Studio është themeluar nga një DJ. Ishte një ide realizuar në një vend të këndshëm, një ambient fantastik pune, që ndalin bashkë me muzikantë të tjerë. Gjithsej 24 studio në të njëjtin kompleks, me hapësirë ndenjie qendrore, një kuzhinë të lezetshme, vende për menaxherët, pastruese dhe gjithçka. Një ambient krijues. Tamam. Është interesante që djali që e ngriti këtë studio është i angazhuar në Shqipëri tani. Ai më ka njohur në Shqipërinë. Besoj se po merret këtu me ngritjen e një fabrike, drejton si CEO biznesin e tij edhe në Berlin. I është kërkuar të punojë edhe tek piramide këtu në Tiranë. Ka krijuar një hapësirë edhe atje. In the creative space, the pyramid that's being made. So, and he, Edi Rama, your fantastic Prime Minister, asked him... Kryeministri kërkoi atij kohë më parë që të sjellë një grup krijuesish që të vinë në Shqipëri që të shohin mundësitë e bashkëpunimit këtu, dhe unë isha një prej tyre. Ja vlen. To check it out and they showed us around and I was one of them and yeah. It was worth his money. Jeni habitur në Shqipërinë, tani do të vini edhe për pushime? Në fakt arsyeja pse jam këtu është të shoh për lokacione filmi, domethënë ngjarje dhe vendxhirimi. Për çfarë filmi? It's a film Është një film për një vajzë rreth të 20-tave, e cila zbulon kuptimin e jetës. Ajo reflekton mbi marrëdhëniet e saj të shkuara. Pse njerëzit reaguan ashtu e gjëra të tilla. Skenari bazohet në një histori të vërtetë të një personi. Ky personi jeton në Bregdet. Now, the real person lived in like a hippie commune in Crete in the 70s. Ne shkuam në Qiparo, I cili është një vend shumë I bukur bregdetar. Nuk është vendosur ende, por ishte vend tipik ku njerëzit do donin të shkonin për të reflektuar, duke I shpëtuar jetës së përditshme. Just somewhere where people go to escape their lives to reflect. And yeah. Po punoni akoma në industrinë e filmit? Për të dyja, do dëshiroja shumë të punoja në industrinë e muzikës gjithkohës.
You know, it's very much Është një industri ndryshe, një program kompjuteri. Unë për një këngë të vetme, marrëdhënie me social media. Nuk po e kritikoj, po është një punë ndryshe. Po pëlqen kur përfshihem në të, shikoj për krijues. Është një punë krijuese për nxjerrjen e një albumi. Looking at this big picture, trying to make an album which was a creative statement. Now it's very much about pop songs. Tipike e shkollës së vjetër. U përpoqja të gjeja në social media, po nuk munda. I tried to find you, you were nowhere in the social media. I have social media. I work on computers. I'm not. Unë marr pjesë në social media. But you know, to sit in front of a laptop. Nuk jam përfaqësues aq i fortë i shkollës së vjetër, por më duhet të ulem në laptop të merrem me punë krijuese dhe jo të ri në Instagram. Edhe kjo është okay për krijuesit e rinj. Usually very young, they write the song for the day that goes the next day. Që duan të bëjnë këngë, këtë e bëjnë shumë shok të mi producent, por unë nuk merrem fort me këtë. So every now and then people come say, oh, we want to make an album with you and let's make an album. Kur të rinjt duan të bëjnë një album, unë përqendrohem me ta. Është një proces fantastik. Really what happened was COVID shut my studio down. You know, as I said, shumë prej tyre jetojnë në vende të ndryshme dhe nuk mund të vinë në Berlin. From another place and they couldn't come to Berlin. So unë dohem t'i ndihmoj. Ulem të shkruaj dhe njerëzve u pëlqen kjo gjë. Film and stuff and people like that idea. So I have different. Ndaj unë kam disa projekte në proces, disa dokumentar, këtë filmin e të tjerë. This feature but still music. Yeah, as soon as I get back to Berlin, I'll be making music. Ju keni disa projekte dhe po punoni për to, si në muzikë, po ashtu edhe në filma. Yes. Okay, so you're working on them. And I want to know Dua vetëm të di, me gjithë eksperiencën tuaj, si e shihni muzikën sot? Ju e përmendët që ka shumë pop. A ju vjen keq që muzika rock nuk është aty ku duhet? Siç ishte në vitet 80-90 ku kishte shumë muzikë live, muzikë të vërtetë dhe nota të larta? Tani duket sikur gjërat janë më të shkurtra, më të mprehta, më të thjeshta. Ka shumë slang në muzikë. Nga gjithë përvoja juaj, çfarë mendoni për muzikën? Po, besoj se edhe në vitet 60 ishin të njëjtat ide. Është bërë gjithmonë muzikë e mirë. And then the 70s came along and it was about the album again and I think that it's Puna është se unë personalisht mendoj si t'i lidhim së bashku që edhe sot të kemi hite sa kohë muzika shkruhet për t'jetuar gjatë. Written cynically to be a hit and not Do të thënë për të qenë hit dhe jo thjesht një punë arti. That's my personal taste. I have a 14-year-old daughter and Për fat unë kam një vajzë 14 vjeçare. Dhe ajo përzgjedh mes këtyre krijimeve që janë të vërteta. Do të thënë real music. Ajo ka shije moderne dhe shumë mirë. I pëlqen muzika moderne. Ka vërtet krijime të mrekullueshme muzikore. Dhe për ta mbyllur këtë intervistë, a të vjen ndërmend ndonjë emër artisti me të cilin do të kishe dashur të punoje për të realizuar këngë apo edhe album, të prodhoje diçka për të, pas gjithë gjërave që ke bërë në jetë? Artist ka plot, por unë do thoja Ray Charles, i cili është shumë i mirë dhe nuk jeton më. Ai është një artist i kompletuar. Ka plot artistë të mëdhenj sot që kanë specifikën e tyre. I think there's a lot of without specific I think in America there's a lot of great songwriters. Do doja të isha në treg sot në kulmin që ka Amerika sot. Por në një lloj mënyre e kam bërë time. An art form a lot of female songwriters. Amerikë ka shumë që shkruajnë këngë dhe bëjnë albume. Por nuk do doja të veçoj aty ka. In America now in sometimes because I you know I think I'm a little bit off their radar. I think I'm going to get an American manager to try and meet them. I don't know if there's someone who I just particularly
You want to I work miss. That's still alive today. I'm not sure. Off the top of my head. Yeah. Okay. Yeah. Victor, doja të të falenderoja. For being in this interview and spending these moments with me before traveling back to Berlin again today, right? Po, të të largohem sonte. Good memories from Albania again. Absolutely, yeah. Absolutisht, do të vi përsëri. Më pëlqeu shumë ky vend. Thank you so much. We will expect you again.